Kujdes vëllazër, rune imanin, qëndron edhe larg fjalëve, veprave që na rrënojnë imanin. Që ky rrëzimi dhe ngritja janë fizike, po janë madhërim i fesë tonë, janë madhërim i Allahut. Don, e ata që i kanë zemrat e smuara, don, këta i qasen qështu. Këta thojnë, jo bëse kush e ka po hajrin n'xhami, se këtë që bojnë ata që në rrëzohen, në çfarë muhabete është të kota, po tallja me fenë, vllazni është rrezikshme. Tallja me fenë, don ka rrezik me të nxjerr prej umetit islam, me të qitë në sërnish që të të populli, me dal prej qafirave, andaj me konë kujdesshëm vllazën besimtar se sepse e, kjo çështje është don është e rëndë. Kem çka bojmë hajgare boll. Ka hajgare, don çka të dush, që mund të bëj hajgare jashtë dinit edhe nderit apo don gjakut, don mirë po ato çfarë Allahu ka kërku me madhëru, nuk bëhet hajgare me to. S'bohet hajgare me to. Don çfarë kanë thonë këta? Këta janë të pangit, që ja bërë ka cot më i kanë. Edhe kanë jo se këta s'din me lexu Kur'an, i kanë kesh sahabë. Pse? Se veç për me u toll me ta, edhe kanë kesh Muhammedin a.s. Mirë po, në këtë drejtim vllazën besimtar, e, kjo i kanë nxjerr prej fesë. E çfarë ju tha Muhammedi a.s. Ju keni. Kujdes vllazën, rune imanin, qëndron edhe larg fjalëve, veprave që na rrënojnë imanin. Që ky rrëzimi dhe ngritja Janë fizike, po janë madhërim i fesë tonë, janë madhërim i Allahut. Don, e ata që i kanë zemrat e smuara, don, këta i qasen qështu. Këta thojnë, jo bëse kush e ka po hajrin n'xhami, se këtë që bojnë ata që në rrëzohen, në çfarë muhabete është don të kota, po tallja me fenë, vllazni është rrezikshme. Tallja me fenë, don ka rrezik me të nxjerr prej umetit islam, me të qitë në sërnish që të të populli, me dal prej qafirave, andaj me konë kujdesshëm vllazën besimtar se, sepse e, kjo çështje është, don, është e rëndë. Kem çka bojmë hajgare boll. Ka hajgare, don, çka të dush, që mund të bëj hajgare jashtë dinit edhe nderit apo don gjakut, don mirë po ato çfarë Allahu ka kërku me madhëru, nuk bëhet hajgare me to. S'bohet hajgare me to. Don çfarë kanë thonë këta? Këta janë të pangit, që ja bërë ka cot më i kanë. Edhe kanë jo se këta s'din me lexu Kur'an, i kanë kesh sahabë. Pse? Se veç për me u toll me ta, edhe kanë kesh Muhammedin a.s. Mirë po, në këtë drejtim vllazën besimtar, e, kjo i kanë nxjerr prej fesë. E çfarë ju tha Muhammedi a.s. Ju keni.